tashmë Maratona e Tiranës u rikthye në edicionin e saj të dytë duke sjellë festë dhe gjallëri në rrugët e kryeqytetit. E ndarë në disa kategori, eventi sportivi dha mundësi çdo grup moshe të sfidoj veten. Të pranishëm ishin rreth 2500 pjesëmarrës nga 40 vende të ndryshme të botës, të cilët përcollën tek të tjerët mesazhin për një jetë më të shëndetshme përmes aktiviteteve sportive. Kam pasur një eksperiencë të mirë në këto dy ditë qëndrimi në Shqipëri. Interesant është fakti se çdo gjë është e pastër. Nuk mund të gjesh asnjë letër apo shishe ujë në tokë dhe të gjithë njerëzit janë të mrekullueshëm. Na kanë mbështetur përgjatë garës. Për mua ishte e rëndësishme pjesëmarrja, domethënë një ritual shumë i bukur, një shëtitje shumë e bukur nëpër Tiranë, duke bërë sport. Të huajt ishin ata që dominuan jo vetëm garën, por edhe çmimet. Përpos dy kategorive, ku garuesit vrapuan në gjatësinë 10 km dhe 21 km, një kategori ju dedikua edhe personave me aftësi ndryshe. Ishte një garë që vërtet na dha emocion, shprem atë që çfarë ne kemi në shpirt, garën për të luftuar, për të bërë më të mirën